Unë arbitrat, me gjithë respektin, nuk e me interesuar asherë për emrat. Pjesë e matë madhe nuk e a di emrin, sepse së më ka interesu, sepse nuk e paragjykoj, nuk e më pas kur panik se kush është. Ka ca fëtyra që unë si arroj kur. Por, asherë nuk do vetë dorën edhe them që e ka bë me dashje. Pas do të dorë e ka bë me dashje. Do të ndaj diskutojmë. Kë nuk haron. Këtë zotëri, man kam nga jo, jo, nuk kam qenë, nuk kam qenë. Kam punuar me këtë ekip kombëtar në kohën kur ishte Emini, nuk kam pas. Jo, nuk ka kujtim. Këtë kampion kam qenë në arbitrim, kështu që po, kam qenë atje. Po, po. Nuk ka dalë Partizani. Hajde këtu shpejt e shpejt me Morion tani, hajde. Të kupës do bëm, po do kalojmë te. Jo, direkt të. Do kalojmë te kampionati. Si siç e ke renditur. Eja, eja këtu, eja. Sa mirë këtu. Ama hajde tani po burt, lutem. Hajde po burrë të bëjt tamam betu. Me shkatësia mirë, thot. Kjo që ndeshja më e mërzitshme që tha dhe Glendi, Partizani me Teutën, ka vetëm këtë rast që me që tha dhe Gega, është një rast shumë i vështirë, për mendimin tim duhet ishte lënë gol, por këtu nuk e çaj thua asistentit. Po pse s'ke çaj thua? Jo, s'ke çaj thua sepse është një rast edhe një herë. O Emin, tani ta bëjmë diskutim. Po patjetër. Kërkoj falë edhe për çfarë Manush. Sa bisedë bën? Dgjoj. S'ka gjë të keq. Punoj gjithë javën nga hana ndjele punoj vetëm për këtë gol. Nuk do bëjmë pesë anullojmë pesë të japim një. Për një rast bëhet gjithë puna. Ilir Daja, X, Y, Mireliosa punojnë gjithë javën sepse mund nuk mund të shkosh dursit ti bësh 10 raste goli, 10 gola anullosh 9 të japësh një. Një moment që ti je i flen gjumë, është përgjegjësia jote. Tani ky ishte ti po thua që ishte gol, po zoti e vën fajin. Edhe një herë pra, po ti do të bësh fajin. Nëse ja këtu ku na lë. Edhe këtu siç jemi. Po ti moment që shfutopin, dihet e gjose, kemi luftuar. Këtu duket. Për mendimin tim personal, duket sigurisht në vit drejt dhe është i rregullt. Por, nëse do ishte sistemi i var, vetëm thembra mund ta nxjerrte pozicionin e lojë. Kështu që është gabim që mund të bëhet, po them, e kupton, dhe nuk e çaj thua. Që është bë me dashje. Po këtë ndarje po bëjmë pra. Por s'ke çaj thua fare arbitrit, e kupton. Po pse po tjetër do të thosh, po ku do të thosh? Po jo, ja ta shpjegoj. O Emin, Skënder do thotë që ky është gabim i vështirë apo logjike çapo logjika. Do të thotë një arbitër këtu mund të gabojë dhe thotë vërtet, është puna e Skënder, po më kupton çfarë them. Se ti thua logjika e një arbitri të mirë që sep një penallti që ka para syve, që thua tani patjetër më dha edhe ai gabim është, po them diçka. Duhet të jetë vit drejt, maksimum. Jo se i bie që ka drejtë Ilir Daja kur thotë që si smorëm i gjomër, ti sa dhanë gjë tepër, po vetëm na heqin. Pa ka ka ti pendes ndaj Partizanit mos ç'është kjo që Partizan. Ai thotë që nuk ishte rasti kollajt, është e vërtetë. Po është vërtet. Po kjo nuk është ndeshje. Kjo ishte ndeshje me shumë pak raste. Po shumë pak ishte. Do të thonë kjo një dy raste. Në fund të fundit për atë është atje. Jam dakord, po jam dakord. Ore, logjika ime është që këtij asistenti nuk e çaj thua. Ai nuk është se u bë telef lezo, duke me ndryshim krau. Ai atë kishte. Trim rreth të flasin drejt. Pra një qetra. Ti pra është njësoj si portieri, ti do të portash gol. Një ndeshje pa raste dhe një që doli. Po pra, gjë sport. Ne kemi nevojë për gjyqtar në këtë raste. Sepse nëse del nga mesi fush tek e tek i triblon gjithë, nuk ka nevojë të kërkojmë ndihmën e kërkuit në botë sepse është diçka. Po këtë rast është shumë e rëndësishme të ketë kompetente, të ketë njerëz legjeshëm. Po them. Okej, më jam dakord. Po asnjë, vetëm po them që unë për mendimin tim them që është gol i rregullt. Është ecim me raste të tjera. Pastaj ecim me raste të tjera. Ecim me raste të tjera. Partizani. Vazhdoj me raste të tjera. Ose kthe komplet shpinën kamerës tutem Skënder, ti jemi? Sepse këtu jemi te Byllisi me Byllis Kuksi është kjo. Shiko që ndodh këtu tani. Po. Se atë po i thosh e Skënderit. Që Skënder? Arbitri është 7-8 metra larkë dhe nuk e shikon këtë si penalti. Po jo vetëm që shikon, po jep karton të verdhë për simulim. Po ky është problemi. Do mëroj gabimin e vet. Është penalti, po. Do të thënë ta kalosh nga jo penalti në simulim, është një Emin, është çakosës ka. Është shumë kuksi, e kupton. Bëj gabim për një vendosje, për një diçka që ti ndeshon me gjatë rrugës, sepse ka pas 2 metra ka pas. Ka humbë neshën e tjetëri, ka humbë gjithë punën e tjerë. Dakord, më unë e kuptoj këtë, më e kuptoj. Shikoj, ka gjithë element edhe sa fet gjithë është ankuar këtë vit shumë për arbitrimin, ë? Dhe më shikoj mos është e ka naiviteti mbrohet si ballë, si domethënë që është pa fazë. I kanë rënë shumë qafë me po pra po. Pa tjetër për rast. Ka disa javë që thotë ai. Kuksi erë mbo apo ky vetëm ky rast ishte këtu. Tjetër çka kemi mos, të kemi ky rast ishte. Ndeshja tjetër. Po ai ishte 2-2. Po mbaronte se ishte minutat e fundit.